Kthyer sërish në Unite, ku ju ftoj të ndjekim një material tjetër, i cili për ju femra mendoj se do të jetë mjaft interesant dhe do i bëj shumë kurioztare. Pikërisht, do të njoftoheni me veshjet, me stilin e veshjeve gjatë ditës edhe gjatë mbrëmjes që do të mund t'i keni. Ndjeki materialin për të rikthyer sërish në studio. Çfarë duhet të keni në këtë vjeshtë që të jeni në trend me modën? Janë disa propozime për gjatë ditës dhe për në mbrëmje. Gjatë ditës mund të vishni pantallona me linja të drejta dhe të lehta për një pamje ditore të përkryer, në kombinim me këpucë me taka ose të sheshta, fustan me pika, fund të gjatë dhe bluza ose fustan me dizajn me lule. Për në mbrëmje mund të vishni fustan ose këmishë elegante me tantel, fustan elegant prej mëndafshi, këmisha të kombinuara me pantallona të ngushta prej lëkure, fustan të zi prej lëkure dhe xhinse të ngushta të errta. Nderuar televizikues, jemi rikthyer sërish në studio pasi kemi ndjekur së bashku materialin i cili na ka informuar rreth veshjeve të cilat do t'i kemi gjatë ditës ose gjatë mbrëmjes për të ndjerë më rehat, më komod. Ju rikujtoj për të gjithë ata të cilët sapo kanë hapur televizorin dhe kanë stacionuar në televizionin e Prizrenit. Ju rikujtoj pra se jeni duke u shoqëruar me emisionin më të ri në TV Prizren, pikërisht me emisionin On Night. Jeni me mua Edonën dhe Nexhatin. Ndërsa në këtë moment ju lënë në shoqëri me një material tjetër i cili besoj se do të jetë po aq interesant sa dhe materialet e tjera. Pikërisht bëhet fjalë për një botë tjetër, pikërisht për botën e biznesit. E ndjekim së bashku materialin për të rikthyer sërish në studio. 5 mënyra për të bërë i pasur ose i varfër. Duke u nisur nga disa zgjidhje që mund të bëni, ju mund të kontrolloni mjaft mirë mbledhjen e një pjese të mirë të pasurisë tuaj. Disa elemente në duke të parëndësishme mund të bëjnë ndryshime të mëdha në të ardhurat tuaja. Martesa. Dy njerëz sigurisht që nuk shpenzojnë aqsa shpenzon një, por të ndash shpenzimet e mbajtjes së shtëpisë nuk mund të ketë një impakt befasues në pasurinë tuaj. Sasia mesatare e shpenzimeve të një çifti të martuarish, sipas një studimi mbi shëndetin të bërë nga Census Bureau, është 4 herë më e lartë se shpenzimet e një mashkulli beqar dhe 5 herë më e lartë se ato të një femre beqare. Duke qenë se shumica e njerëzve në fakt martohen, atëherë do të thotë se grupi i beqarëve do të ishin më të varfër. Një studim 15 vjeçar i realizuar me 9000 njerëz, i cili fillon të në kohën që ata ishin 20 vjeç, tregon se personat që martuan dhe qëndruan të martuar, dyfishuan vlerën neto të tyre në krahasim me ata që qëndruan beqar. Për më tepër, pasuria e çifteve të martuara rritet me një hap më të shpejt, me një mesatare prej 16% në vit, kundrejt rritjes prej 8% të një personi beqar. Kjo do të thotë se një çift që qëndron së bashku ka mundësi që të krijojë një pasuri më të madhe se sa mund të krijonin dy persona beqar të marrë së bashku. Por, atë që jep martesa, mund të ta marrë mbrapsht divorci. 4 vite para se të mbrihet e divorci, pasuria fillon të bjerë. Pas ndarjes përfundimtare, pasuria një personi tipik të divorcuar është 70% më e ulët se sa ajo e një personin që kishte qëndruar gjatë gjithkohës beqar. Të martohesh dhe të qëndrosh e tillë lidhet me sasi të mëdha parash se sa po të ishe beqar. Përfundimi, martohuni, por me zgjuarsi. Pronësia mbi shtëpinë. Është e qartë që pronësia mbi një shtëpi lidhet me zotërimin e një pasurie më të madhe. Por, ashtu siç ndodh me një martesë, një fund i keq mund të jetë shkatrues për financat tuaja. Studimet mbi pasurinë e njerëzve që janë detyruar të shesin janë të pakta. Por Zagorski dhe kolegu Lois Lupica zbuluan se rrëzimi nga një problem i tillë ishte jashtëzakonisht i jetë gjatë. Ata të cilët kishin falimentuar u janë dashur së paku 25 vite për të rimarr veten dhe të kapnin vlerën e pasurisë një personi që nuk ishte falimentuar ndonjëherë. Përfundimi, sigurohuni më parë që do të qëndroni në të njëjtin vend për shumë vite. Gjithashtu, ju duhet të keni hequr më një anë edhe shumë kursime në mënyrë të tillë që të mund të mbuloni shpenzimet e mirëmbajtjes dhe riparimet. Dhe mos harroni, ju duhet të zotëroni një shtëpi, por ju të zotëroheni prej saj. Arsimimi.
Arsimi i lartë jo gjithmonë shpërblehet financiarisht. Në vendin tonë, numri i diplomave është gjithmonë në rritje. Rastet më të dëshpëruara janë ato kur një person merr një sasi të madhe parash në borxh, ose nuk arrin të marrë dot diplomën, ose diplomohet në një fushë e cila nuk ka shumë të ardhme profesionale. Të ardhurat mesatare familjare të një diplomuari janë më të larta, ndërsa të një që ka vetëm diplomë të shkollës së mesme janë më të ulta. Qendra kërkimore Pew vlerëson se pas marrjes në konsiderat të sasisë së parave të hedhura për shkollim dhe të atyre të fituara më vonë, rezulton se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një diplomuar fiton gjatë jetës së tij rreth $550 milion, më shumë se një tjetër i padiplomuar. E një përfundim i ngjashëm, ndon se jo në këto shifra, duhet të jetë i vërtetë edhe për vendin tonë. Shifra e të papunëve në radhët e të diplomuarve është sa gjysma e shifrës së të padiplomuarve. Përfundimi, një diplomë universitare është mjaft e rëndësishme. Në të ardhmen do të bëhet akoma edhe më rëndësishme, por ajo që ka rëndësi është se çfarë studioni dhe se sa shpenzoni për atë. Studentët dhe familjarët e tyre kanë nevojë që të sigurohen se ju po studioni për një degë që ka mundësi të mira punësimi. Vetë punësimi. Duhet të keni dëgjuar për statistikat e frikshme përsa biznese dështojnë. Statistika që gjithsesi shpeshherë janë të egzageruara. Një biznes familjar është gjithmonë një zgjedhje e zgjuar për të nisur shtimin e të ardhurave, pasi këto janë me kosto të ulët edhe mbi të gjitha me rrezik të ulët. Edhe pse fitimi nuk është i madh, me kalimin e kohës ekzistojnë edhe mundësitë e riinvestimit. Një person që kërkon të nisë një biznes të vogël, fillimisht duhet të kërkojë për një ide të suksesshme biznesi. Të pyes veten, a është i aftë për t'ju kushtuar këtij biznesi edhe të ndërtoj një plan biznesi? Një person që dëshiron të filloj një biznes të vogël, duhet të bëjë tri gjëra para se të siguroj fondet e nevojshme dhe gjetjen e një vendi të përshtatshëm për biznesin. Të përcaktoj interesat dhe aftësitë e tij, të kërkoj për një mundësi të suksesshme biznesi dhe të ndërtoj një plan biznesi. Për të pagësuar mundësitë për dështim, pronarët e ardhshëm të biznesit duhet ja fillojnë nga vlerësimi i fuqive dhe dobësive të tyre. Disa pronar biznesesh të vogla provojnë një numër mundësish për biznese të ndryshme para se të vendosin për atë që pëlqejnë më shumë. Një vlerësim i ndershëm për vetveten mund të ndihmojë në eliminimin e eksperimenteve që harxojnë kohë dhe janë potencialisht të kushtueshme, si për para, ashtu edhe për krenari personale. Bizneset nuk lulëzojnë vetëm sepse pronarët e tyre janë shumë punëtor, por sepse prodhimi i këtij biznesi plotëson një nevojë të caktuar. Prandaj, hapi tjetër para se të filloni një biznes të vogël është identifikimi një mundësie për të plotësuar një nevojë. Një mënyrë për ta bërë këtë është të kaloni disa vjet duke punuar në një fushë me interes për ju. Çfarë produktesh dhe shërbimesh siguron tashmë kompania? Kush i blen ato? A janë klientë të kënaqur? A dëshirojnë diçka që kompanitë ekzistuese nuk ju asigurojnë? Përgjigjja e pyetjeve të tilla mund të sugjerojë një mundësi për një biznes të ri. Ju mund të zgjidhni gjithashtu një fushë në bazë të njohurive tuaja të veçanta, interesave, aftësive ose lidhjeve personale. Shumica e njerëzve nga bizneset e vogla zakonisht ndërtojnë një plan biznesi. Në të vërtetë, shumica e bankave vendosin t'u japin kredi vetë bizneseve të vogla që kanë një plan të tillë formal. Pjesa financiare e planit është më e rëndësishme për kreditorët, sepse shpjegon si pronari do të sigurojë vazhdimsinë e biznesit. Megjithëse shkaku kryesor për dështimin e bizneseve të vogla është menaxhimi jo i mirë, shkaku tjetër është edhe mungesa e parave për të vazhduar veprimtarinë. Plani i biznesit duhet të përfshijë treguesit më të rëndësishëm financiar për të siguruar fondet e nevojshme për fillimin dhe më vonë vazhdimin e aktivitetit. Vendosni të kurseni. Shpeshherë duket se është e pamundur, por në fakt kursimi është thjesht një hap larg, pasi është tërësisht në dorën tuaj. Mjafton që të vendosni të kurseni. Secili prej nesh ka një mënyrë të vetëm për të kursyer para, por jo të gjithë arrin ta bëjnë gjë të tillë. Dihet që muajt më të mirë për të kursyer para janë ato gjatë verës, jo kur jemi me pushime, por kur qëndroni në shtëpi. Gjatë kësaj periudhe keni më pak stres pune dhe pak miq rreth rrotull, me të cilët të dilni darkave apo të bëni pazar. Përveç kësaj, keni edhe gjithë kohën e botës në dispozicion për të ulur në tavolinë dhe për të bërë llogaritë. Parat nuk mjaftojnë kurrë.
Megjithatë, mund të fitoni duke marrë ndonjë shpërblim të vogël në punë ose duke gjetur diçka tjetër e cila është më e thjeshtë për t'u realizuar. Për të pasur më shumë para në dispozicion, duke mbajtur të pandryshuar standardin e jetesës, do të mjaftonte të kursenit pak më shumë, pa e tepruar me koston e blerjeve, sidomos për produktet e përditshme që blihen më shpesh. Ka shumë nga ata që besojnë se për të shpenzuar më pak është e nevojshme të blihen produkte të një cilësie të ulët, por nuk është kështu. Sot është më lehtë të gjesh produkte cilësore me çmim të ulët. Kështu, për të kursyer, gjithmonë pa hequr dorë nga cilësia, është e nevojshme të ndiheni ku ta blini produktin që keni nevojë. Miqtë të dashur, pasi keni ndjekur këtë material mjaft interesant, besoj se jeni duke kaluar mirë me emisionin më të ri në TV Prizren pikërisht me Onajt. Gjithsesi, unë ju rikujtoj pra dhe mirëpres mesazhet tuaja në numrin e telefonit 044-241-858, ku mund të na përshëndesni neve të afërmit tuaj ose të jepni vërejtjet ose sugjerimet tuaja rreth këtij emisioni, se si po ju duket, si po kaloni e të tjera me radhë. Në këto momente, vetëm për kënaqësinë tuaj, do të ndjekim një videoklip nga një këngëtare mjaft e suksesshme, mund të them, pikërisht nga Katy Perry dhe kënga e saj Fear Work. E ndjekim së bashku për të rikthyer në studio me dy materialet e fundit. Plastic bag drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel this so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine just on the night, like the 4th of July, 'cause baby you're a firework. Come on, show 'em what you're worth, make 'em go up as you shoot across the sky. Your heart will